nuk e di kush më pyeti në një televizion të Tiranës, a ekziston rreziku që mu po më doj këto vizat, po më doj liberalizimi vizave mu suspendu, mu pezullu, po. Ekziston rreziku më i madh. Ekziston rreziku i shpërthimit luftës, mu harru vizat. Mu shpërthimit luftës në Kosovë. Po, pra. Përsëri e përsërit Nexhi këtë. Po, natyrisht që e përsërit. Po, ti sa herë përsërit, matoshin pastaj e nxej gjë ashtu. Po, ai dëshiron më njëherë tragoj. Po, shqiptarët nuk diskutojnë ato çka është reale, po ato që kanë qef me ni. E natyrisht kërkush nuk ka qef me ni. Faleminderit me plus falçet ndërprej. Po. Nëse ekziston rreziku i luftës, po shkon nuk e përjashtë si mundsi. Ti tha më herët se e kontrollon policia komplet veriun. Ka sot i kush me kush ka me luftën. Po te policia tha e kontrollon komplet veriun. Kush me kon tash luftën aty? Unë? Kush me kon luftën aty? Në rreziku i luftës, kur po them rreziku i luftës, është rreziku i sulmit të ushtrisë serbe mbi territorin e Kosovës, mbi Prishtinën, saktësisht. Jo mbi. Okej. Pres që me unis, po më doj, është shumë e thjesht. Qa bon NATO të në që? I rundhat. Qa ka bon bojnës kër u vro Afrim Bunjonko, se ne? U vro njere, se NATO ka këshyur, ka monitorue, bete u zhvillu në mes policisë Kosovës edhe bondave të Serbisë edhe u kry edhe këfori jep një vlerësim. Mirat, mund parandalohet një skenar të se këtu dëmë po, a mund parandalohet një skenar të tjusë se këtë javë po vjen kjo 5 që e rëndësishme e kryntit bashkë në përfasuesit Amerikanë. 5 që, vetë fakti që po vjen 5 që, tregon rrezikun. Zakonisht, shiko, diplomacia vepron edhe në kohën edhe para se më bu lufta 99-shit, edhe gjatë luftës 99-shit, edhe pas luftës 99-shit. Diplomacia ka me vazhdu e ka punën e vetë. Aja që shpres une që me bo, edhe tash, aja që shka shpërthyjnë me Samasën të Izraelit e tjere në Palestina, tjere në Izrael, i ka qelë rrugë për këta, kur thjeshtë organizohet një panda 2. Në një katon në juk të Kosovës. Se para gjykimi. Ne që jedu ke përmendur për 10 herë. Që shvepron shteti sërb. Shteti sërb nëse ka heqë dorë në bas debaklit në Bojnsk, nëse do të kishë heqë dorë nga aspirata luftarake ndaj Kosovës, kishë me kërku falje, kishë me njoftë Kosovën, edhe gjonat kishin më bojë, më këthyn binarë. Por kjo, nuk ka ndodhë. Këtë më thonë që shteti sërb akoma vazhdon edhe si kur lunë kësi bijaz, kur hen një herë e ngulesh, e tash hen një herën e dytë, babaki ngulesh në zerash, për babaki edhe ngulesh edhe ma shumë. E tash kretë varët pe mobilitetit të qëshis tonë, strukturave tonë të siguris, edhe atyne që në ndimojna, a ka me dështu edhe aksionit dytë të Serbis, apo ka me pa sukses. Këta e ke hamendësim, vetëm pak se përshikusin, se kjo mund jetë një nëzitje me një varforme, e një paniku. Kjo është deduksion, zotë një kushtrim. Po, është deduksion është analizin që se kemë bini një informacion të diçka që është duke ndodhur. Po, informacione ke sa të duash, po jo aso çfarë, po mendon ti më tha njoni, më tha sepse informacione. Jo, nuk është informacione vetëm tha. Informacioni është informacion se informacioni se për informacion, se nëse dëgjon prokuroria, po. Jo, informacioni është historik, është deduksion i veprimeve të Serbisë, domethënë në të kaluarën, dhe në tashmën, nuk ka arsye, domethënë të besohet që është diçka e ndryshme. Nëse ti e shet sot një veturë e cila tazom, është të shku prej tashën në Lipjan, mas Lipjanët është e ajkatunët të qyshtirët atje, në Ferizaj, ti e din që është të shku drejt Shkupit, nuk është të shku drejt Leposavicit, sepse e shet drejtimin, ka poec. Dhe prandaj mujmë me jap drejten me konkludu këtë që po thamë. A kohës imbetet me vërtetu. Plus asoj... Po, ne do t'jemi këtu, vetëm pak, sepse kohën e kemë... Po, në favor të soj, tifo grupi që del me parola fashiste në zvdekësha pa vroni shko, kjo është vetëm pregaditje e një ponda 2 që
organizohet nga segmente të lidhura. Këto i ke fjallet për ato transparentet që jenë parë në Tiranë. Që në Tiranë, qeveria Serbisë nuk reagojë. Normalisht do duhet reagonte, por nuk reagonte sepse ai shërben momentin kur ta bën aktin terrorist, në emër të ndaj AKSH-ja, në emër të ndaj diçka tjetër, me thon po ka dalë se shqiptar që ja ka nisë që në Tiranë, aty ka marr pjesë edhe kryeministri. Ata serbët e organizuan apo çfarë? Nuk e organizuan serbët, e organizuan shqiptarët që janë në shërbim të shërbime inteligjente serbe, vedishëm, pavedishëm, dikush vedishëm, dikush pavedishëm, Matoshe, por që ja kryjnë këtë mision të Serbisë. Matoshe, do duhet një koment edhe për deklaratat e Nexhit për luftën, edhe cilat i ka përsëritur.